Edhe në raundin e dytë nuk është bërë mundur zgjidhja e kryetarit të gjykatës kushtetuese, ndonse në gari ishin tre kandidatë për këtë post, Fiona Papagjorgji, Mariana Semini dhe Olta Zaçaj. Asnjëra prej tyre nuk mori 5 vota të anëtarëve të kushtetueses. Kandidatet morën secila nga 3 vota, duke lënë këtë institucion ende pa kryetar. Kjo ishte gara e dytë pas dështimit të sejntes. Raundi i tretë i votimit u caktua të zhvillohet me 20 shkurt. Detyrën e kryetarit të gjykatës kushtetuese për gati 5 vite e mbajti Vito Retusha, e cila rezultoi vetëm anëtare nga trupa e vjetër që kaloi filtrin e vettingut të gjyqtarëve. Pas vendësimit të saj detyrën përkohësisht po e mban Marsida Xhaferllari.